Udhëtimi i mahnitës i Simbadit, pjesa e parë. S'kemi tak? S'kemi tek? A mund të të pyes për diçka? Pse oqeani është kaq i mërzitshëm? E mërzitshëm? Çfarë po thua? Ai është një vend plot aventura dhe me eksplorues të kocimshëm. Oh, po si aventura ujore. Valët janë një perlë për t'i parë. A këto utarët janë kaq të guximshëm sa me japin ushqim të ndenjur. E, po tani, mos të bëj kaq negativ tik. Her pas here vjen dikush i cili tregon kurajo dhe dashuri për të panjohurën. Si për shembull Simbadi. Simbadi? Po, Simbad Tetari. Nuk e një atë ti. Prit, le të shkojmë të kshypi magjik. Udhëtimet e ti duhen parë. Abrakadabra shtepër e vjetër. Shiko këtu dhe mësa. Uj, o uj, i pastër blu. Na trego të fshetat e tu. O, uj, magjik. Na trego të lutem historinë e Simbad Tetarit. Mirëserdhët në Bagdad, qyteti i cudirave dhe shtëpia e Simbad Tetarit. Simbad! Kam dëgjuar se po shkon jashtë vendit për tregti birë. Po, Gjagja, jam treguar mërtej budala që i kam harxuar gjithë parat që fiton të babaj. Duhet ta vazhdoj punën e ti. Mesër do bëj gati anien edhe do nisem bashkë me shokët e mi nga Bagdadi. Shumë bukur, birë! Kalofsh mirë, udhëtim të mbar. Dhe kështu, Simbadi u nis në udhëtimin e ti të parë. Simbadit i pëlqeu shumë hera e parë në bordë. Flati, era, ujrat e freskëta në ngjyrë blu e të rishtin pa mas. Por me kalimin e kohës, u lodhte edhe prej kësaj. Ai donte me patjetër të zbriste në tokë, por nuk po shihte asnjë shenjë nga ndonjë ishull i afërt. Kur befas, kapiten, pashë një ishull të vogël. Po, kapiten, shiko. Oh, sa më ka sënteti. Më në vun një copë tokë. Ishulli duket shumë i bukur. Hey, Simbad, ko po shkan, po shimish gati. Do kthehem shpejt, dua të shoh pak përre. Ky ishull është shumë i bukur. Por se që kam një parandinj se diçka nuk shkon. Toka këtu po më duket ndryshe. Mos! Çfarë po ndodh kështu? Pse po lëviz toka? Duhet të kthehem shpejt në anije. Simbadi vrapoi me shpejtësi. Por ai kishte shkuar në thellësi të pyllit, duhet të bënte shumë rrugë për të kthyer. Ndërkohë, edhe të tjerët gjithashtu e ndjen lëvizjen e tokës. Sa po lëviz toka? E ndjete edhe ju? Si o, po lëviz një shulli. Ka diçka që shkon. Po pra, thehemi në anije. Nathja, ky nuk është një ishull, është një balenë në gjumë dhe ne s'gjua me zjarë. Jo, si është e mundu që balenat flenë në ujë? Shpëtoni kukën! Bathja! Dhe kjo ishte pra, balena kishte vjetur për një kohë ashtë të gjatë, sa një pyll i tërë ishte rritur mbi të. Të gjithë ishin kaqë të tmerruar, madje as nuk e dini se kush ishte në anije dhe kush mbeti prapa. Simbadi po vraponte aq shpejt sa mundte, por pastaj... Wow, toka po largohet! Çfarë po ndodh? Balena po notonte në ujë. Dhe nëse shytej në ujë, do të merrte tër pyllin bashkë me të. Jo, mos! Oh! Simbadi mendoi se ky ishte fundi për të. Por për fat, i erdhi diçka në mendje. Oh, njerëzit e mi! Ania iku! Çfarë do bëj tani? Nuk duhet ta humb shpresën, pa dyshim ujë do më nxjerr dikund. Simbadi lundroi mbi pemë për ditë e natë. Së fundmi, ai arriti në breg. Ai ishte aq i lodhur sa më një herë në gjumë. Kur u zgjoa, ai ishte shumë i uritur dhe i hetur. Oh,
Ky vend nuk ka asgjë. Nëse dua të mbijetoj, duhet të ngjitem atje lart. Duhet të ketë diçka atje. Wow! Çfarë është ky vend kështu? Uj! Oh, falë zotit. Kur isha në anije, më mungon të toka. Tani që jam këtu, më mungon uj. Sa i uritur që jam. Çfarë është kjo zhurm? Janë kuaj! Pra duhet të ketë njerëz këtej rrotull. Ti je një kal i fort. Ku e ke kalorsin? Hej! Nuk të kemi parë do njëherë këtu. Kush je ti? Oh, jam shumë i kënaqur që më në fund takoj disa njerëz. Mos u shqetësoni, nuk jam një hajdut apo i keq. Unë isha i uritur, kështu që erdha në pyll për ushqim. Unë jam një marinar. Isha në një ishull lundrues i cili në fakt ishte një balen që më mbyti. Dhe pastaj... Balen? Mirë, një balen. Do shta ke goditur kokën shumë rëndë roku im. Le të t'japim ushqim më parë. Jam i sigur se e kam goditur kokën, por që ishte një balen ishte. Pse jo? Pak ushqim do më bënte mirë. Dhe pastaj, më mori me vete. Dua të them, imagjinoni! Gjithë këto vite, një balen që lundronte me një pyll në shpinë. Një pyll i tërë! Dhe pastaj një grush njerëzish dhe zjarri që detyruan të zhyte në uj. Unë nuk jam i habitur që balena ishte e zemruar. Unë po ju a them, ekuipazhi tim nuk i mungoi as pak pasi nxorën Spirancën. Si vë faj, të gjithë ishin të friksuar për jetën. Që fati im i keq? Unë isha i vetmi që dola në det. Fati keq? Por çfarë po flet? Historia jote është mrekullueshme. Në fakt, ne vim në këtë pjesë të ishullit vetëm një herë në vit për të ushqyer kuajt e mbretit. Kur të dije nesër, do ishim larguar. Nuk do të kishin gjetur kur një rrugë për pjesën e banuar të tokës pa ne. Pjesë e banuar? Sigurisht, ku jetojnë njerëzit. Jam ne atje. Mbreti ynë do jetë i lumtur kur të dëgjoj historinë tënde. Ushtarët e çuan Sinbadin në pjesën e banuar të ishullit. Ishte një mbretëri e vogël me njerëz të mirë. Sinbadi u takua me mbretin dhe tregoi historinë e tij. Deti vërtet është i mbushur me surpriza dhe mistere. Ju jeni një njeri trim. Unë do t'ju kërkoj njerëzve të kujdesen mirë për ju. Oh, lartësia juaj, kjo është më shumë se sa dëshiroja. Vetëm këtë mëngjes, mendova se do vdisja në këtë ishull. E në fakt, ja ku jam para një mbreti bujar. Ju lutem, më lejoni t'ju ndihmoj. Pra, ju doni të filloni jetën këtu. Unë jam i befasuar. A nuk thatë se ishit tregtar? E bo, atëherë unë kam punën e përsosur për ty. Pse nuk na ndihmon të mbajmë të dhënat e të gjitha mallrave që hyjnë e dalin në port? Oh, do jetë shkërqyeshëm. Sinbadi ndjej i nderuar që po ndihmonte në diçka. Në fund të fundit, ata i shpëtuan jetën atij. Kaluan disa javë dhe Sinbadi si Sinbadi u mërzit nga puna. Si t'ja bëj të kthehem ndonjëherë në Bagdad? Nuk ka asnjë mënyrë që mbreti të më jap një anije për të kthyer. Dhe si mund të kthehem mbrapa? Ashtu siç e di rrugën unë. Ma i sa di, mund të përfundoj në ndonjë balen për sëri. Me siguri që jeta e saj është ma vetureske se imja. Një moment, teksa Sinbadi po shënonte në regjistër një ngarkes. Pra, kjo i përket Sinbadit. Një sekund, Sinbadit? Hej, po unë të njoti. Vërtet, mu nuk mendoj se fytyra ime është e zakonshme. Kjo ngarkes i përket një tregtari që kishim në anijen tënë, Sinbad Tetari. Mirisht e humbëm atë në detë. Falë zotit, po unë jam Sinbad Tetari. Dërsa unë jam mbreti kësaj toke. Dhe kjo ishte një shaka shumë e keqe. E njoh mbretin e këtij vendi dhe unë po them të vërtetën. Di gjithçka për balenën. Më mori në ujë dhe unë otova deri këtu. Unë jam vërtet Sinbadi. Oh, unë nuk të fola asnjë moment për balenën. Ti po më thua të vërtetën apo jo? Oh, Sinbad, sa mirë që po të shoh përsëri. A do të kthehesh me ne? Po, sigurisht, më ka marr malli. Po në fillim po shkoj të takoj mbretin e t'i shpjegoj atij gjithçka. Ju jeni me fat që ju jepet mundësia të ktheheni në shtëpi Sinbad. Keni punuar vërtet shumë këtu.
Do t'u kërkoj njerëzve të mi që t'u dorëzojnë pagesën tuaj. Ja t'i ke keni. Bajeni dhe uroj një udhtim të mbar. Jeni shumë i mirë, madhëri. Dhe kështu, Simbati mori anien dhe më rriti në shtëpi. Tek njerëzit, miqtë dhe familja. Wow, tak! Kjo oqean është padyshim i mbushur me shumë misteri. Një fryl dhe një balen, kush t'u ta kishte menduar? Kjo nuk është e vetë, mjatik. A e ti historinë e vezës ti? Po atë të gjarë prit. Qfar? Jo, ma trego, ma trego! Njerë tjetër, miku im. Tani, le të shkojmë të hajmë diçka. Unë jam i uritur. Mirë, shkojmë e bëjmë një sëngjumë më parë. Qfar? Jo, nuk jam duke fluturuar shpejt tani.